شكوى سندرور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صد برا نش اكيم من يا امالي برتسون يا امالي دات فلاسم شكرت مشت تب سمتار تو اترهيكم ذريتن س هاي ماليت يان تندالوارا فتارشت دا سجدو مسلمان يتسيدي كا هاي مالي نشتبين وات سامو شبيت تشبيتوي چه كتو هاي ماليت يلالغوين نغا شبيت ويتا دا themi se emalit janë mjet përmes të cilët mjet apo përmes të cilëve gjëra do të thotë njerëzve ju bëjnë edhe sihire. Ata i dëmtojnë. Edhe shpeshherë në për shpite tona kemi emalit të cilët e emalina edhe ndoshta nuk kemi të vetëdijshëm se i kemi në dhomat e tona, në dhomat e ndejës, në dhomat e fjetjes. Dhe sot e kemi paranesh një emali të cilën emali njëri nga besimtartë e ka gjetë në dhomën e ndejës së vetë. Për cilën e malin nuk ka qenë i vetëdijshëm se është në dhomën e vet, edhe ku ka qenë, do të thotë vendi i kësaj e mali ka qenë, do të thotë tejet i fshehur. Kanë marrë këtë e mali, dhe nuk dihet kush e ka bo, natyrisht këtë punë, ja kanë vëndu të korniza e perdes. Do të thotë aqë mire kanë fshehë, sa që kjo person nuk ka qenë i vetëdijshëm, se kjo e mali ndoshtë edhe me vitet të tëra, për shak se kjo nuk kuptot nga vjetërsia e letrës që është këto, kanë ndejtë në dhomën e ndejës të ti dhe ai nuk ka qenë i vetëdijshëm për këtë, do të thotë, e mali. Këto e mali shpeshherë njerëzit e ligë, njerëzit e këqi, njerëzit e prisht, shpirt prisht, dasha keqës, do të thotë, për t'i dëmtu njerëzit, do të thotë, ua vëndojnë në vende të fshehura, do të thotë, fshehurazi. Natyrisht, thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Men ta'allaka temimetën fekat eshrek. Sot, kush vëndon temim, dhe tëtë hajmali, dhe kush lidhet më hajmali, ka bërë shirkë Allahut subhanu wa ta'ala. Sot, kush mbështetet më hajmali, apo kush vëndon hajmali, kush merë hajmali, ka bërë shirkë Allahut azze wa gjen. Dhe kjo, dhe tëtë kjo shirkë ndodhë për shak se njërën vëtësat mbështetet në Allahut subhanu wa ta'ala, mbështetet në hajmali. Qofsh për të ashtin dhe një të keqe për të largu, apo për të arrit dhe një e mirë. Këtë po e thamë kur personi vetë me vedin e vetë shkon të njerëzit e këqi, që ndoshta shpeshere dhe gabim në e thrasim atë hafëzdar dhe o gjallar. Dhe themi mesajë sa ata të sëtë lidhin, shkrujnë hejmali, nuk janë asë hafëzdar, asë o gjallar. Dhe se nuk leo që ata njerëz të këqi mi thirë o gjallar dhe hafëzdar. Për shak se hoxha, hafëzi, nuk shkrujnë hejmali. Hoxha afëzi nuk e ban këtë keqe. Edhe se nga imalia nuk ka as keq, a as mirë. Edhe se do të thotë qëllim nuk vjen, edhe se e mira dhe e keqja vjen vetëm e vetëm prej Allahut subhanu e ta'ala. Për së fundi themi se këto e imalin shumicën e rasteve do të thotë janë të pa kuptimta, të pa qarta. Shkruun do më thonë gjona të cilat do të thotë shkruun me shkrimin e gjuheve të egjineve, që do të të edhe shpesher kemi probleme edhe për t'i deshifru ata. Kështu e kemi një shembull, një nek të një shkrimi do të egjineve, që do të është i pa qartë, i pa kuptimt. Ka në brendin e saj disa shkronje arabe, ka do të edhe disa vijat të cë do të të janë pa qartat, pa kuptimta. Dhe i themi muslimanve që kur t'hasni në këta e mali, në dhomet e juaja, në shtëpit e juaja, do të përshpejtoni, që atyre do të alexoni ajetul kursi, të alexoni do të suretul bekara apo fatihan, edhe do të sa më shpejt që ata të largoni nga shtëpit e juaja, dhe me lejnë Allahu të azvedo, duke thonë bismillah, të vëkel të alallah, edhe zni zjarmin, edhe i djekni ata, duke mos pas frik as pak, sepse e mira dhe e keqja vjen prej Allahu të azvedo, e jo prej hemalive e prej e gjineve. Bismillah. Allahu Azza wa Jalla e liroft këtë vëlla nga problemet që i ka në shpinë e vet, nga sprova që i ka në shpinë e vet, ndoshtë edhe nga sihiri që e kanë bë me anë të kësaj emalie. Dhe themi gjithë muslimanëve që të mos kenë frikë nga emalit dhe të jenë të bindur se emalia nuk ka mundësi të na bëjë as mirë e as keq, dhe se e mira dhe e keqja vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa taala, dhe në rast se ju ndodh që në shpi të joja të hasnin hajmali të tila, të përshpejtoni sa më shpejt që ata të digni dhe të mbështetini vetëm e vetëm në Allahun subhanu wa ta'ala. Allahun shpëblef për durimin. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.